fillimit të intervistës, ju ka ndihmuar shumë fakti që keni qenë bashk partner në skenë, po kështu edhe në jetë, apo jo? Ka qenë një mbështetje reciproke që keni dhënë njëri tjetrit gjatë gjithë këtyre viteve? Po, por është e çuditshme që sa herë që kërcej me Lucian edhe tani mbas 10 vjetëve është si hera parë. Që herën e parë kur kemi prekur njëri tjetrin në skenë kishte një kimi shumë speciale. Diçka që nuk e kisha provuar mas një lloj partnere tjetër. Dhe do ta lej Lucian që mund të flasi më gjatë për këtë gjë, se i pëlqen të flasi për këtë histori. We arrived at the same time in Munich, but we were not working together. And it was Ne arritëm në të njëjtën kohë në Munich, por nuk punonim bashk. Por ishin rrethanat që na bën të punonim bashk në një shfaqje. Por më kujtohet që shkuam të punonim në një studio dhe Marlon më tha, do të provojmë diçka? Dhe i thash, le ta provojmë dhe shohim si do të funksionojë. Dhe ishte mrekullueshme. Ishte një lidhje perfekte, ishte diçka për cilën nuk mund të punosh që ta arrish. It was just something that you cannot work to reach. Cila ishte pjesa në cilën keni luajtur për herë të parë bashk? First big ballet that we danced that I think it was definite in Baleti I madh që kërcyem ishte Onegini. Ishte një rol shumë I madh, sidomos për mashkullin. E kisha kërcyer më parë, por për të ishte roli I parë I madh si solist. Kështu që punuam shumë për të dhe filluam ta njinim njëri tjetrin më mirë. Dhe ishte fillimi I marrëdhënies tonë. Dhe ka ndodhur pak a shumë para sa vitesh njohja juaj? We know each other since 2002, no? Yes. 16 vite përpara. 16 vite përpara. Nga momenti I njohjes, sa zgjati, ma tregoni pak momentin e fillimit fare. Do të thënë, në atë kohë Lucia ka qenë balerinë e parë në Teatrin Shtetëror të Myniut. Ti ende si ishe bërë primo balerina, apo jo? Unë isha akoma kor baleti. Isha akoma në korën e baletit. We were not, corps de ballet, some principals, they don't work at the same time. So we were never together in a studio. Trupa e baletit dhe solistët nuk punojnë bashkë në të njëjtën kohë. Kështu që ne nuk ishim asnjëherë në të njëjtën studio. Më vetëm pak gjëra. Marlon po luante Romeo në Julietën në Paris. Dhe kjo ishte pjesa që luajta me të. Dhe më kujtohet se sa herë duhet kërceja me meshkujt e grupit, isha I lumtur që kërceja me Marlonin, sepse kuptova që ishte shumë I zoti. Dhe faktikisht ishte një mundësi fati. Dhe në jetë fati ndonjëherë të tregon drejtimin. Dhe ti duhet jesh gati, dhe gjëra të mrekullueshme të ndodhin. Dhe kjo është pikërisht ajo që ndodhi. Më kujtohet kur njëri prej solistëve u dëmtua, I thash Marlonit, gjitu në skenë. Ai tha jo. Unë I thash po. Dhe nëse të thon diçka, do I them që të dërgova unë. Dhe kështu, kur nuk ishte njeri për të performuar, ata kërkuan Marlonin. Dhe më pyetën dhe mua. Dhe në atë kohë ishte I vetmi solist. Kur më pyetën e një Marlonin, I thash patjetër, le ta shohim. Sepse unë gjithmonë kisha një lloj besimi të verbër tek ai. Ishte I verbër megjithse asnjëherë realisht nuk kisha performuar me të. Because I always had kind of like a trust on him. A trust that it was blind because I never really performed with him. But I have to say that after all these years, Mund të them se edhe pas gjithë këtyre viteve, I them shpesh dhe Marlonit që ndjehem me fat, sepse shumë pak balerina në botë thonë se kanë arritur të gjejnë partnerin ideal në karrierë. Ballerinas in this world, they can say that they have found in their career their perfect partner. Këtë partner asgjë e kisha ndërruar, por e gjeta. Dhe shijova për shumë vite dhe shpresoj ta shijoj dhe për shumë të tjera. I hope I will still enjoy for many more. Është një histori e bukur dashurie, por jam kurioze të di sepse fakti që Lucia ka qenë më herët se ty tregon që ka një lloj diferencë, le të themi, mes jush dhe Lucia I ka bërë përpara, e ka prekur më parë suksesin ndërkombëtar, apo jo? Ka qenë një mbështetje në këtë sens për ty, Lucia? Lucia më hapi disa rrugë që unë nuk mendoja që ishin të mundur. Se besimin ke vetja të them drejtën e kisha, sepse ne shqiptarët jemi të rraur me problemet jetës shumë më shpejt se sa europianët, por Lucia kishte diçka që më dha anën artistike, që e kisha brenda, por nuk e nxirrja dot jashtë. Dhe më tha vetëm be yourself, vetëm ti jesh vetja jote. Ki besim ke vetja dhe direkt kur kërcyem Onegin bashkë, që ishim duke bërë provat për 3 javë, aty e pash që nuk ishte vetëm kimia, nuk ishte vetëm për kërcimin, po ishte diçka më shumë. Dhe e pash që të dy ndjenim të njëjtën gjë.
Dhe aty filloi komplet relacioni i kemi bashkë. Edhe që vazhdon Edhe që njësër e sot. vazhdon. Kjo ngjarje ka ndodhur në 2006, apo jo? Kjo është 2006. Në 2006 dhe pas 4 vitesh njohjeje dashuri, erdhi dhe martesa juaj. Jeni martuar në 2010. 2010. Me sa di unë keni bërë 2 dasma, një në Spanjë dhe një në Shqipëri. Që është shumë e bukur e gjitha. Më tregoni pak për këto momente, për organizimin. Jam shumë kurioze të di se si ka nusëruar Lucia këtu në Shqipëri. I ke mësuar në një valle shqiptare, ndonjë Napolon, apo në një tjetër? Kemi kërcyer në dasmën që bëm në Shqipëri, kemi kërcyer, them, nga ora 7 e masdites, them, deri në orën 3 mëngjesit, se njerëzit ndonin vetëm të na shihin dhe thonë, çift balerinash duhet kërcejnë gjithkohës. Edhe nuk, them drejtën, nuk kemi as ngrën, as pirë, vetëm kemi kërcyer gjithkohës. Dhe kjo ishte një nga gjërat e bukura që ka Shqipëria. Dhe doja që Lucia të bënte një eksperiencë me çdo të thotë një dasëm shqiptare. Dhe humanitë, se në Spanjë është shumë ndryshe, është më formale. Kurse në Shqipëri njerëzit gëzojnë shumë ndryshe. Gjithë kërcejnë, gjithë qeshin. Kemi një traditë shumë të bukur. Dhe dua që shumë njerëz të kenë mundësinë që ta shohin. Qien duat të di tani diçka nga impresionet e saj, nga përjetimi i saj në dasmën shqiptare? The difference they are a lot because the traditions they are very different. Ndryshimet janë të shumta, sepse traditat janë të ndryshme. Ne nuk bëm një dasmë tradicionale spanjolle, sepse nuk u martuam në kish. Për mua ishte e rëndësishme që familjet tona ishin me ne. Ishte një dasmë e bërë në një vend të bukur dhe zgjati gjithë fundjavën. Dhe për ne ishte rëndësishme, sepse i takojmë rrallë familjarët tanë. Dhe ishte shumë rëndësishme që të ishim të gjithë bashkë. Më pas erdhëm këtu dhe ishte e mrekullueshme që sollëm familjen spanjolle këtu dhe festuam 2 herë. Ke mësuar në një kërcim shqiptar, tradicional shqiptar? I didn't learn, we danced. Nuk mësova, por i kërceva të gjitha. I kopjova të gjithë dhe kërcyem shumë. Duhet jetë shumë e lehtë për juve të kopjoni të tjerat në kërcim, kam përshtypjen, shumë e një të parë. Yeah, we could learn it very fast. I mean, I could learn it. Mund të mësoj shumë shpejt. But it's funny. Por është për të qeshur se orët që kërcyem në dasmën shqiptare ishin më të gjata se çdo performancë që kemi bërë. All the night. All the night. Gjatë gjithë natës.